Mirë, kthehemi sërish, jemi live në Euronews Albania për të diskutuar situatën e rendit dhe krimit në vend. Ditën e njëjtë janë prezantuar 12 drejtuesit e policisë në qarqe. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha ka kërkuar zbardhjen e ngjarjes në Shkodër dhe bashkëpunim për shërbimet informative të shtetit dhe prokurorisë. 12 drejtuesit të rinj të policisë në qarqe janë prezantuar nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha këtë të njëjtë. Drejtues i qarqut Tiranë, drejtues Elton Alushi, drejtues i qarkut Durrës, drejtues Wilson Bala, drejtues i qarkut Fier, drejtues i par Skënder Hitaj, drejtues i qarkut Elbasan, drejtues Fatmir Hoxha, drejtues i qarkut Shkodër, drejtues i par Fatmir Leshaj, drejtues i qarkut Korçë, drejtues Erion Ameti, drejtues i qarkut Vlorë, drejtues Elidon Çela, drejtues i qarkut Lezhë, drejtues Altin Mena, drejtues i qarkut Gjirokastër, drejtues Altin Merizaj, drejtues i qarkut Berat, drejtues Luigj Vathi, drejtues i qarkut Kukos, drejtues Gertjan Berberi, drejtues i qarkut Dibër, drejtues Artion Duka. Ministri në fjalën e tij kërkoi që ngjarja e Shkodrës të zbardhet sa më shpejt, ndërsa dha edhe porositë për drejtuesit e rinj. Një nga ngjarjet, si ajo e javëve të shkuara në Shkodër, duhet zbardhur plotësisht dhe autorët duhet shkojnë prapahekurave sa më shpejt. Rënja e numrit vrasjeve, vit pas viti, duhet vazhdoj drejt normalitetit mesatar të policive europiane. Ju kërkoj sot drejtuesve të rinjë policisë të kenë një qasje më proaktive ndaj ankesave të qytetarëve. Drejtuesi i policisë së qarkut të Tiranës, Elton Alushi, më parë mbante pozicionin e zëvendës drejtorit të policisë së Vlorës. Wilson Bala nga forcat operacionale ju besua qarku i Durrësit, ku më parë drejtoi nga Skënder Hitaj, që tashmë do të kalojë në drejtorinë e Fierit. Sipas ligjit të ri për policinë, drejtuesit e policisë në qarqe kanë mandat 3 vjeçar. Mirë të ftuarit e ka nisur bisedën në studio, se sigurisht ne të ndalemi tek emrat e rinj për të ndalur tek rastet konkrete të përditshmërisë, të cilat fatkeqësisht jemi duke përballur me aksione antidrog, me vrasje në mes të qytetit, ku duket dhe si shqetësim për qytetarët, qetësia e tyre. Eni Ferhati, kolegu im gazetar, është sot në këtë bisedë. Eni, faleminderit për kohën. Dhe Kujtim Ibraj, avokat, përshëndetje, kënaqësi që të kam në këtë bisedë. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Fillimisht Eni, të të marrë një koment, sigurisht, jashtë përfolur shumë pjesa e 12 tashmë drejtorëve të rinj të policisë, por jemi në një situatë ku paralelisht nuk ka munguar as drama dhe situata të rënda mafioze, kriminale, në mes qytetit, që duket që edhe besimi të policia ka rënë dhe nga vetë qytetarët. Pak ka një shqetësim, i cili nuk do të thoja që është i kohëve të fundit, ose e krahasuar me procesin që pëndodhë në policinë e shtetit, sa i takon zjedhje së drejtuesve të rritë në uniformave blu. Ka një shqetësim që ngjarjet e rënda kriminale, në fakt, për i vitesh nuk zbardhen, dhe jemi në situatën ku kthehen në dosje për zbulim autori. Kemi ngjarjen e Shkodrës, vrasjen e fundit të biznesmenit po ashtu në krye qytet, e cila na solli edhe në një herë në vëmendje atentate mafioze të mirë organizuara, ku policia e shtetit po thuaj se nuk ka asnjë provë, po themi, përveç pistave të ndryshme të cilat janë siguruar në bazë të informacioneve në rrugë operative. Ende të paqartat, pas zgjidhura. Sigurisht që procesi për ripërtëritjen, po themi, të policisë shtetit, edhe unë mendoj që ishte i nevojshëm, në kuptimin që ne kemi patur po thuaj se një numër të caktuar kuadrosh ose drejtuesish policie në vend, të cilët kanë qarkulluar ndër vite, madje ka pasur prej tyre që i kanë rezistuar, po themi, edhe qarkullimit të drejtuesve të Ministrisë Brendshme, ose nëse doni ju edhe tranzicionit politik, sepse duhet pranojmë diçka për sa kohë që policia është një institucion i cili varet nga ekzekutivi, me gjithë se rregulloren e saj thuhet që policia e shtetit është e depolitizuar, duhet kuptojmë që në fund ditës mbetet një organizatë e cila i bindet dhe është në varësi të ekzekutivit. Qysha, kështu që sistemi ose ligji që kemi ne e bën pamundur që politika të fusë duart tek policia e shtetit. Megjithatë, nga lista e re e drejtuesve policisë,
unë shumicën prej tyre i njoh dhe kam raporte edhe personale, në kuptimin që janë oficer karrierë, cilët e kanë nisur punën e tyre, detyrën e tyre nga baza, nga strukturat hetimore, strukturat e rendit e tjerë me radhë. Shpresoj që përzjedhja e tyre të japë një dinamik të re punës policisë edhe në raport me shqetësimit që ju ngritët, sa i takon ngjarjeve të rënda kriminale, ku ne të mos mbetemi vetëm në kuadrin e disa hetimeve ose diskutimeve dhe përfoljes për disa ditë më pas, mos dihet asgjë për tilla ngjarje. Sigurisht që mos zbardhja e ngjarjeve kriminale jep dhe hov dhe jep dhe krah krimit, në kuptimin që për sa kohë që nuk zbardhen ngjarje, ndoshta individ të tjerë, grupe të strukturuara kriminale të tjera, të cilat janë aktive, shtyhen që të bëjnë dhe ato atentate, ngjarje të rënda, për sa kohë që policia, më sa duket, nuk është kërkund, nuk është evidente, kështu që... Zdë më të rasti jeni ku kanë qenë të paralajmëruara, edhe policia nuk mund thotë që nuk e ka ditur, apo sa ka pritur që një ngjarje e tillë mund të agravohej. Nuk ka asgjë që nuk di policia se çfarë ndodh në territorin ku ajo ushtron detyrën. Të gjitha konfliktet, të gjitha armiqësitë patjetër që dihen. Çështja është se sa policia do t'i qaset këtyre konflikte apo problematikave apo përplasjes së grupeve kriminale për çështje të influencës në territor, për çështje të trafikimit, sepse ne kemi një polici e cila në numrin e saj, po themin qarqe të caktuara, ka një numër të konsiderueshëm që mund ta ushtroj kompetencën dhe detyrën e saj. Çështja është se sa vullnet ka, çështja është nëse individ caktuar në juridiksionet ku policia ushtron detyrën e saj, lejohen, favorizohen, qoftë për arsye politike, qoftë për arsye ekonomike, apo për shkak të influencave që mund vinë nga grupe të tjera interesi. Unë shpresoj që policia të ndryshoj, jo të ndryshoj vetëm emrat, sepse emrat janë ndryshuar dhe më parë. Çështja është nëse policia do të ndryshoj mendësinë në mënyrën se si operon, çështja është nëse policia do të ndryshoj strategji se si do t'i qaset disa fenomeneve shqetësuese, si që janë për shumbull ngjarje të rënda kriminale, përdorimi ose gjithmonë më shumë evidentimi i çarkullimit të armëve baleje në territor, sepse nga këtu nis. Çarkullimi i armëve baleje, çon më pas mënyra se si organizohen atentatet, mënyra se si një automjet vjedhet në një territor të caktuar dhe policia e shtetit duhet hetoj, mendoni ju, vetëm vjedhjen e automjetit, apo të shkojë dhe më tetë hetoj se ku do të shkojë ky automjet, për çfarë do të përdoret, sepse janë ndodhur në ngjarjen e fundit Shkodrës ku automjeti ishte vjedhur në Durrës dhe u përdor në një qytet tjetër për të kryer një atentat të ngjashëm. Si shumë atentate të kësaj natyre. Automjetet të tilla janë vjedhur në qytete të tjera të vendit, nuk janë gjetur. Policia duhet mendoj që këto automjete janë potencial për të të përdorur në ngjarje kriminale. Ministri thotë bashkëpunohet me shërbimin informativ. Po patjetër që të bashkëpunohet me shërbimin informativ, po jo vetëm me shërbimin informativ, bashkëpunohet edhe me prokurorinë e juridiksionit zakonshëm. Dhe ajo çfarë është më rëndësishme, të shikohet mënyra se si do të kthehet besimi i qytetarëve që ti e preke pak tek policia e shtetit për të dhënë informacion. Sepse në rast se qytetarët nuk kanë besim tek policia ose kanë frikë që ata do të konspirohen në rast se dërgojnë një informacion, ky është problemi më serioz që unë mendoj që ka policia e shtetit aktualisht. Zoti Ibraj, si ta kthejmë se bashkë me jeni në një farë mënyrë evidentuan problematikat të cilet përballet edhe policia vetë, e jeni përmendi janë faktor politik, janë faktor ekonomik, nuk është problemi që policia nuk ka informacion që farë ndodhe teritorin e Shqipërisë, por problemi është se si policia me aksesin që ka në këtë informacion arrin të parandaloj dhe ndëshkoj kriminelin. Qëfar do bëjë kjo policiere, si do të andaloj gjithë situatë? Unë do të afilvoj të qasja që përmendi gazetari. Shiko tani, ne kemi një 12 bura që na duhen për të vendosur rëndë dhe qëtësi në Shqipëri. Ta 12 bura janë 12 oficerë, karriere që për mendimin tim do të sjellë energji të reja në policinë e shtetit. Si që përmendi edhe ne i pjesë i njofim, s'ka rëndësi. Ideja është kjo, për mendimin tim, policia e shtetit di gjithë shka që fanon në teritor. Unë përdoj një shprejhje në qësë më lehut, edhe sa luk kemi në shpia ta e din. Që është jashtë të qasja, sa zbatohet ligji dhe sa jashtë eficiencë policia e shtetit. Dhe kjo është problemi dhe pikëtja më madhe që ngrenë shqiptarët. Pra, apo arrim ne që të bëjmë një polici shtetit efikase, që të luftoj krimin
krimin organizuar, luftën kundër drogës. Pra, kur në fund fare, gjithçka ka informacion. Pse ky informacion nuk përkthehet në luftën kundër krimit? Dhe kjo është ajo pikpyetja e madhe dhe që njerëzit dyshojnë dhe thonë, këta oficer ose janë korruptuar, ose nuk zbatojnë ligjin, ose janë varur nga politika. Një ekspert ditën e djeshme, zoti Ibrahi, tha që një oficer policie me 550.000 lekë, tha në studion time, si mund ta luftoj krimin organizuar, si mund ta luftoj një vrasës me pagesë, si mund të luftoj ata të cilët vinë nga jashtë vendi dhe merren me tregti kokainë në Shqipëri. Po, këtu duhet dal. Shikon, unë kam përmendur shpesh herë, duke qenë se dhe i kam pasur dikur koleg. Problemi është këtu. Nuk mundet që një oficer policie, po flasim ta mos për oficerat, e ndi shumë një oficerat e policisë kriminale. Ajo është policia kriminale është thelbi i policisë shtetit. Aty përmlidhet gjithçka dhe çdo informacion kalon aty. Pra, nuk mundet që një oficer i policisë kriminale në këtë punoj në këtë kushte në një rrogë me 500.000 ose 1.000 ose rroga një oficeri i policisë kriminale minimumi duhet të jetë 2.000 euro minimumi. Pse? Ja, shumë larg realitetit. Ta them unë Greta, pse del? Në qoftë se ne heqim korrupsionin në këtyre horrave që ju sillen si gjarpri policisë shtetit duke ju thith ato fondet, të garantoj që 2.000 euro është e mundshme që të bëhet rroga një oficeri i policisë. Por policia shtetit harxhon ose ministria mërëshme, hargjon shumë fonde në rrugë të ndryshme dhe këto nuk shkojnë nuk përkthejnë në burime njerëzore. Burime njerëzore dhe fonde për rritjen e rrugave të policisë. Sepse, ne po të marrim, vetëm taksat si ku mërëdhë ministria mërëshme, vetëm taksat, të përkthejnë në paga, ti shikon policinë rrugore. Po rregulluan dietat, kështu fanë të pakte. Po, akte nuk ka rregulluar asgjë. Në unë tash i duhet të them. Ka vënë diçka që nuk ja kanë vënë fakt, që e meritojnë policinë për vitesh. Që e meritojnë për ushqimin e për këto lejt, mos është tem tjetër ajo. Unë them. Ne unë po citoj çfarë kanë thënë që kanë bërë, se këta e quajnë përmirësim të kushteve. Jo, s'është. Jo, s'është. Rinë energjizimi me këto oficer të ri, unë besoj që mund të sjellë një fytyrë tren policisë shtetit. Sepse edhe oficerat e vjetër, themi të drejtën, e një di shumë mirë, ishin asimiluar në publik, ishin asimiluar me pjesën e krimit. Do të ka shumë element. Dhe nëse kur i energjizim, presim që ta figura të reja, jem të ri, karrierës, pra kanë një moshë mesatare të 40 vjeç, 40 sa vjeç. Janë mosha, do të thënë, më e mirë, më brillante për policinë shtetit. Edhe të pjekur dhe me energji. Edhe të pjekur kanë edhe energjin, kanë edhe moshën e re, sepse edhe policia shtetit do energji, se jo një policisë shtetit nuk mund ta bëjë edhe një 60-65 vjeç, ti jemi korrekt. Pra, don energjinë e vet. Por unë them që në sektor të Rumbullaku 50 sa vjeç, 55, 57, diçka e tillë besoj, duhet të ketë qenë. Nuk, shikoj, zoti Rumbullaku ka vite, është më shumë, por ka vite në policinë e shtetit. Po. Dhe mos harroj një diçka. Zoti Rumbullaku, zoti Vocaj kanë bi ka 40 vjet. Vëmendje për shkak me cilësimin e moshës, po. Se këta i njoh më mirë. Kan mbi 40 vjet punë dhe 40 vjet punë Greta në policinë e shtetit është një te lodhje e madhe personale, familjare, gjitha bashkë. Edhe emocionale. Edhe emocionale, gjitha bashkë. Pra, atëherë pse duhet kryer energjizim? Dhe për minim tim, ky është dosh me kohë dhe ky ligj i ri për policinë e shtetit është shumë i vonuar. Pra, duhet të krijojmë një garanci këtu në oficerëve dhe policëve që këta janë paprekshëm nga pjesa politike. Nëse ne nuk krijojmë këtë, s'kemi bërë asgjë. Dhe po ne kishim përgjimet që treguan edhe eksponentë të politikës të përfshirë me krimin, dhe tani bëhet është ky trekëndshi, politik, polici, krim. Dhe e di, unë mund të përdor edhe një shprehje tjetër. E dini ju që këta 12 oficerë policie, këta 12 drejtorë, kanë aq shumë dorë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sa nuk e keni idenë. Po tani se për sigurinë se zonja nga Shkodra, para ca ditësh, pas ngjarjes së Dobraç, doli live, isha unë këtu në moment që po ndodhte protesta, tha, nuk kam frikë tha të dal, tha jam e pasigurt. Po pra, kjo është. Bashkimi Evropian po më duket pak e largët, me terrorin që kishte zonja në fjalë. Po, këtë po them, ta kanë dorë, ta djem, kanë dorë fatet e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pse? Ne me gjithë tja kemi edhe probleme ekonomike, kemi shumë gjëra tjera, por pika kryesore, ku ne që dojmë është siguria. Dhe nuk mund shkojmë ne, në që ose kemi të krimë të organizuar, dhe krimë e vrasjet, në këtë parfeje, ne në dyrët e Bashkimit Evropian nuk në hapen, dhe kjo është problemi, dhe kjo është barra këtyre, nga drejtori përgjithshëm Ilir Prota, bashkë me këta 12 tjetë. Në qovë se këta shkojnë në punë për bërë korupcion, atëherë ne kemi marë fundë të pjesë. Ne kemi
e një rasti i pardjeshëm në dark, apo ditën e djeshme ku morë vesh për aksionin i cili është bërë aksioni antidrog, spak në bashkëpunim me policinë e Spanjës, të kodra e djelit, një nga zonat VIP, të shtrejnëta, të sigura me policie dhe private, shqobizit politikanë, të cilët jetojnë aty, dhe me sa duket pas ka qenë edhe një strofull për kokainën. Po, për këtë operacion, mega operacion do të cilësoja, i cili është kryer nga prokuroria posaçme, policia e shtetit mund të themi që ka qenë në gjumë, në kuptimin që nuk ka patur, po themi, asnjë informacion sa i takon kësaj vrimtarie të mirë organizuar kriminale. Operacioni është për të përshëndetur sa i takon iniciativës spanjolle që ka patur prokuroria e posaçme. Apo, okay. Nuk janë vetëm autoritetet spanjolle, bëhet fjalë për një sër agjencish lizbatuese të huaja që kanë marrë pjesë në këtë mega operacion. Sa i takon kontrollit të territorit, policia e shtetit, me sa duket, mekanizmat e saj nuk kanë funksionuar për të evidentuar, po themi, këtë lloj i cili në Shqipëri është i ripë nga mënyra se si ka vepruar grupi, do ndalem dhe aty, sa i takon edhe formës që kishin gjetur për të sjellë kokainën në Shqipëri. Janë 10 personat arrestuar, 7 për cilve shqiptar në rolin e organizatorve, financuesve dhe koordinatorve të veprimtarisë së grupit dhe 3 shtetas latin, një kolumbian dhe 2 venezuelas, të cilët janë në rolin e ekspertit dhe do të bënin ekstraktimin ose nxjerrjen e kokainës nga lënda e parë që kanë bëritur nga Amerika Latine, që është lëkura e baktive. Unë kam arritur të siguroj disa informacione që kanë të bëjnë me itinerarin se si ka lëvizur droga e fshehur pikërisht në këtë material, lëkurën e baktive. Droga është nisur në muajin shtator dhe vetëm pak ditë më parë kam arritur në Shqipëri në një ngarkesë të dytë nga vendet e Amerikës Latine. Ka qëndruar tranzit për disa ditë në portet italiane. Prokuroria posaçme SPAK në bashkëpunim edhe me agjencitë huaja lizbatuese ka qenë gjatë gjithë kohës në DNI se si do të lëvizte droga dhe ndoshta jemi para kushteve ku prokuroria posaçme ka lejuar futjen e kësaj ngarkese në territorin shqiptar dhe më pas ka bërë edhe ndjekjen se ku ajo do të dislokohej sepse edhe vetë mënyra që të ekstraktosh, po themi, kokainën nga një material si që është lëkura e baktive është diçka e cila kërkon një proces teknologjik dhe kimik që i këshin marrë për sipër shtetasit latin, është ndërhyrë me sa duket, sepse ka patur frikë, po themi, grupi jetimor, se çështja mund, droga mund të, jo zhdukej, por mund të shpërndajë në disa zonat dhe do të ishte më e vështirë sekuestrimi i saj, janë sekuestruar gjithashtu dhe pajisjet, lëndët që do të bëjë ekstraktimi i kësaj sasi e kokainë e cila ende nuk dihet se sa do të dalë në fund të procesit. Pra, sa kokainë kemi në materialin e parë, lëndën e parë ku është fshehur në lëkurën e baktive. Policia ka si informacionin apo thjesht nuk është bërë publik edhe për median sa i përket edhe informacioneve të kokainës. E kanë fjalën sa kilogram kokainë janë gjetur, a pritet të gjendet sërish? Shiko, është gjendur një sasi për 6 kg kokainë. Që është konfirmuar. Disa 10 kg përzierës, ku do të bëhej pas, sepse çështja është nena ka rezultuar dhe në raste të tjera të ngjashme, për shembull edhe në rastin e frakullës ku kokaina u sol me plek kimik, një modus operandi si ngjashëm, se si ka vepruar dhe ai grup kriminal. Në fakt, po kemi edhe rastin e Xhiprakës, është pothuajse një është pothuajse rasti i Xhiprakës është pothuajse paralel me rastin e është identik pothuajse dhe në atë rast me anë të lëkurës baktive që vinin nga vendet e Amerikës Latine u tentua edhe në Xhiprakë që të bëj ekstraktimi i kësaj lënde. Në këtë rast mendohet që sasia e cila gjendet e fshehur, po themi, në lëkurat e baktive që janë sekuestruara, tjetë ndoshta ndër më të mëdhajat që ka hyrë në territorin shqiptar. Duke ju referuar këtu edhe sasis rekordit që është kapur në njërë në Shqipëri, po nga vendet e Amerikës Latine, ajo e 613 kg që u fut nga Ekuadori, duke u tentuar të futen në kontenier me banane. Ajo që farë nga të regoj operacioni i fundit, është se tashmë
roli i shtetasve shqiptarë, si që thonë, dhe organizatat ndërkombëtare, sigurisë, Europol, e tjerë me radhë, antimafia italiane, po vërtetohet që kemi arritur në majat, po themi, të dominimit të tregut europian, sepse dhe sasia shumë e madhe për tregun shqiptar, dyshimet pa tjetër janë që do të operoj për të trafikuar në tregun e bashkimit europian. Dhe tashmë po na vërtetohet që shqiptarët... Po bëhemi një nga eksportusit më të mëdhenj. Grosistët do të toja, më të mëdhenj të kokainës duke gjetur dhe këto forma. Por nga ana tjetër, duhet kemi parasysh që çdo sasi, çdo mall i cili importohet në Shqipëri nga vendet e Amerikës Latine tashmë po themi që janë me risk dhe analizohen dhe ndoshta kështu ka nisur dhe gjurmimi i këtij operacioni ku një sasi e madhe e lëkurëve të baktive të nisur nga vendet e Amerikës Latine me destinacion final Shqipërinë megjithë është ndaluar në Itali ka bërë përshtypje dhe autoriteteve dhe është cilësuar me njëherë nga kesë me risk, kus pak më pas ka bërë gjurmimin ku janë zbuluar dy bazat në Tiranë, si që thati në një zonë VIP dhe luxury, në Qerek dhe në Durrës, ku gjithashtu këto ambjente shërbenin edhe për kamuflimin, po themi, sepse jo qëllimisht, jo rastësisht të zgjidhur pikërisht dhe zonat e kodra e djelit, sepse është një zonë e cila edhe policia e ka më të vështirë, po themi, të ketë një prezencë shtuar, qoftë edhe me patrullime, sepse është një zonë rezidenciale, pa tjetër prezenca e politikanëve në këtë zonë do të shqetësonte, po themi, pranine, do të shqetësonte pranine e policisë, jo më kotë të zgjedhur këtë zonë. Është zgjedhur për ta kamufluar, thua, çështjen? Është zgjedhur, pikërisht sepse do ta kishin më të lehtë besojun për të kryer veprimtarinë e tyre në raport edhe me këto dhëna që kemi ku aty madje mund të themi që kur kanë vëritur policia janë trembur dhe shumë zyrtar, sepse nuk e kanë ditur realisht. Nuk e kanë ditur për kë kanë. Nuk po shkonte. Dhe ku ishte drejtuar operacioni. Sepse tani ka dhe shumë operacione të SPAK që po ndodhin për kanë sigurt asaj tani. Tash është janë asaj sigurt, as politikanët as ndonjë. Sidomos pas u pa dhe çështja e zotit Meta që në rrugë pa pritmas, kështu që ka siguri për këtë pjesë. Hapi derën duke në rastin konkret. Zoti Ibrese, Enim na bëri edhe një lloj analize dhe na dha më shumë detaje se është një ngjarje. Një nga gjarët që na kapi, u thash, na kapi të papërgatitur, por shumë gazetarë, shumë ekspertë e kishin paralajmëruar një situatë të tillë, që Shqipëria është kthyer si një vend, si një depo droge, si një depo kokaine. Këta shiko, shqiptarët kanë arritur tashmë të jenë dorë e parë kokainës. Pse? Grosist i quajti. Grosist, po. Janë grosist për arsye se kanë krijuar të ardhurë materiale financiare të nevojshme që të përballojnë tregun dhe të hynë në transaksione me vendet e Amerikës Latine. Qoftë me Venezuelën, qoftë me Kolumbinë, qoftë me Ekuadorin dhe me shumë vende tjera të Amerikës Latine, ku dimë që është një prodhim shumë i madh i kokainës. Në për shqiptarët, mos harrojmë, nëse në vendet e Amerikës Latine blihet 1000 dollar ose 2000 dollar 1 kilogram kokainë, për shqiptarët është një çmim shumë i lirë krahasuar me ardhurat financiare që kanë. Pra, ndaj po shqiptarët kanë hyrë te pjesa grosist, duke qenë se tashmë shqiptarët arrin marrin deri në anije, pra sikur po marrin misër. Dhe shqiptarët kanë krijuar aq të ardhurat kokainë? Po, dhe kanë krijuar aq të ardhurat të mëdha nga kokaina, sa po përmbysin vendet e Evropës deri në Angli. Shqiptarët po kontrollojnë një pjesë të madhe pothuajse në Angli, shqiptarët kontrollojnë totalisht tregun e kokainës dhe shpërdarjen e tyre. Në Evropë, në shumë vende të Evropës shqiptarët kanë spostuar shumë organizata të fuqishme kriminale dhe janë bërë të zotë të atyre vendeve. Në Itali, në Zvicër, në shumë vende të tjera, në Gjermani, në shumë Holanda. Vende të Holanda, po, pra shqiptarët janë primar të pjesa e tregtisë kokainës. Por çfarë tregon kjo? Kjo tregon që egon e shpejt për të pasuruar shpejt. E kishim Lazaratin njëherë një kohë ku policia nuk hynte deri një periudhë, po, një farë periudhe. Jo, ne jemi pak ngritur fal. U te kalu Lazaratin dhe duket sikur Lazarati u shpërnda në gjithë Shqipërinë tani. U kanë ambizuar gjithë Shqipëria dhe nga kanabisi tani shqiptarët kanë kaluar te drogat e forta. Sepse kanabisi nuk po i jep ato fitime dhe po ta them vetëm llogaritë vetëm me çmimin. Në qoftë se një kilo kokainë, kilogram kokainë blihet me 1000 dollar, shishitet me 100 dollar, është 100 fish fitimi. Pra, ashtu vetëm shpenzimet e rrugës dhe operacionit që kanë. Po. Dhe zakonisht më fal, do të thënë tregu është diku tek 20-25 mijë.
pra 25 herë më shumë se sa blihet atje, shto dhe kostet e rrugës, trafikantët në rastin e kokainës se... kanë... Po, edhe shtimin 5, pa tjetë se nuk atje vjen dhe më thënë e pastër, 100%... Jo, u po flasë dhe të klientin, dhe të përdorusi. Ky thot, kujtimi po e përmend dhe më thënë të shqitur, po themi në të ndarë në, po, në doza. Në doza. Se dje e kisha dhe zotin Lavdrim Lita dhe po thoshti që... Me... Deri te urinderi me pjesën, pra pjesa e përzierjes se si bëhet, se si vjen deri te materialet të cilat i shtohen asaj që e bën akoma dhe më të dëmshme. Dëmshme përzierjen që i bëhet. Tull nëse nuk u gabova. Pluhur neoni. Pluhur neoni, disa detaje të cilat sigurisht tani ne di, ne edhe për shkak punës ne dimë edhe raste që shumë përdorues kokainës kanë ikur nga kjo jetë vetëm për shkak të përzierjeve të ndryshme. Pra, po ta shpejtë të shpejtë, po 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 të shpejtë, sepse edhe pjesa pasër nuk ka, se po tjetë pasër është tjetër jo. Dhe këta po përdorin edhe këtë pjesën e përzierjeve dhe njerëzit... Sërish të rëzikshme që ta theksojmë në gjitha rastet, shumë të rëzikshme. Po kjo e bën akoma dhe më vdekje prurse. Më vdekje prurse. Po, për ta theksuar. Po lëmë pasaj droga tjera si që janë heroina dhe, dhe më thonë, heroina është vdekje prurse. Dhe ne dim shumë raste, në shumë familje ka ndodhur deri edhe humbje jetë të djemë dhe vajzave të reja. Dhe kjo është shumë tragike. Si është e mundur që ne, shteti mos të veprojnë, dhe që katrohet kjo rini në këtë lloj prave. Ku qalon policia, pra, zoti Ibra? Jemi në këtë situatë ku eni, ju, shumë të tjerë në këtë fush, kanë informacione se çfarë ndodh. Në temat përgjithshme, por edhe në tema specifike, çfarë i mungon policisë së Shqipërisë për të reaguar? Policisë shqiptare i mungon pagesa. Është një shërbim që duhet paguhet. Ne si çdo shërbim që e marrim, duhet ta paguajmë. Marrim shërbimin telefonit, të gjithë internetit, pse e nis atë punë nëse sepse ti kur e nis një eks punë, ti e di se do e kesh pagesën, e di se çfarë kostosh ke, e di çfarë rreziku ke. Kur e fillon, është i përdoriusi i drogës, edhe thotë ta provoj për qejf një herë, po pastaj shkon drejt vdekjes. Dhe çështja edhe shumë çështja edhe këtyre, e fillojnë me pason një herë, pastaj kur e shohin që rroga është e ulët, që të ardhurat janë shumë të ulta, që kushtet janë shumë vështira, ti e di dhe ne dimë gjithë që shumë punojnë policia, shumë vetë policia e kanë lënë punën për shkak të mospërballimit të nga ana ekonomike. Ose janë përzier edhe me grupet kriminale. Atë atëherë Greta, është rruga më e shkurtë. Nëse ti je 500 euro rrog, atëherë thotë unë do i marr 2000 ose 5000 euro me një dorë. Dhe nuk kam pse të lodhem thot për 5 minuta. Ne dim që në territore të ndryshme, oficerë të ndryshëm, policiet kontrollojnë vetë zonat ku shpërndahet kokaina, duke u paguar nga shpërndarësit e drogës. Sepse është e mundur që përmyte gjithë Tirana me kokainë dhe policia nuk e di? Po s'kjo s'funksionon. Përmyse çdo në çdo se pallatit pihet hashash dhe policia nuk e di? Dhe ne e dim gjithë, ne gjithë jemi në Tiranë, e dim që në cepa pallate, sa po shkosh ke shtëpia, çuna dhe goca të reja që konsumojnë hashash, djemë të ri më të moshave pak më të larta, në ambientet ndryshme konsumojnë kokainë, dhe kjo është katastrofë dhe nuk e di policia e shtetit. Klabe natë, pas të mos flasim për jetën e natës. Ne klabe të natë, u po flasim, po flasim vetëm poshtë pallatit. Që është dukshme, për gjithë qytetarët. Qytetarët, që një gjonerë në hashashet një kilometer largë, pastaj klabe të këto janë te kalime ekstreme pastaj. Që ne dim ku përzihet alkooli me kokainën, pastaj kalohet deri në i gjend e dim shumë mirë ku rinia gjendet te trotuarët e Tiranës, është skandal fare. Ne po flasim për djemtë dhe vajza të reja bosha 16 vjeç poshtë pallateve, në përcepa pallateve dhe policia e shtetit nuk e di. Si është e mundur këto patrulla që qarkullojnë nëpër qytet, nuk kontrollojnë qytetarët. Nuk po them, jam totalisht kundër burgut, sepse këto janë vepra penale të cilat e cenojnë rendin, po jo në deri në atë moment që të jem për burg. Por një shoqërim e ne di shumë një shoqërim i këtyre të rinjve si bëhet në komisariat një kontroll si u bëhet natën pra tregon që forcën e policisë dhe krijon stepin tek këta po si është e mundur që patrulla policisë kalon këtu dhe 20 çuna të rinjve dhe vajza bash pin kanabis sativa dhe nuk na lën policia fare pra një kontroll i shpejt për një thik për një për hashash për shumë gjëra pra. Apo s'kemi patur dhe raste me mjetet të po pra, ftohta, si tika që kanë humbur dhe jetën në për shkolla. Bravo, dhe qëfar nuk janë për burg, nuk janë për burg ta, se në asë bota nuk janë shumë për burg. Por kryo një trysni nga ana policisë, i thret familjarin, ne dim që familjarin nuk e di se djalin 16-17 vjeç pin hashash, nuk me kupton, por pakten i bën një njoftim edhe familjes, pakten e ushton një trysni në përmjet ligjit. Por e gjithë kjo ndodh në hunën e policisë sepse këta marrin paguhen. Dhe nëse këta paguhen, pastaj rendi siguri nuk ka se të ketë. Dhe unë po them, ta 12 burra, 12 oficer, 12 drejtor e kanë barrën më të rënd
që t'i kthejnë rendin dhe sigurisht shqiptarëve. Në qoftë se edhe këta nuk e bëjnë, integrimi, sepse unë gjithmonë e lidh me integrimin e Bashkimit Evropian. Ëndra jon dëshuhet për shumë vite në qoftë se ne vazhdojmë me këtë lloj. Me këtë lloj ritmi, absolutisht. Eri një fjalë mbyllëse? Jo, për mega operacionin e SPAK, doja të shtoja diçka tjetër. Është një ndër operacionet më komplekse dhe hetimet po vazhdojnë, pra nuk është se do të mbyllet me këto 10 persona, sepse apo veç me kodrën e diellit? Si për marrja në këtë rast është shumë e madhe, në kuptimin që është qoftë nga ana e burimeve njerëzore, logjistikës që është vepruar, SPAK po heton sa i takon kush ka qenë personi, po themi, ose emisari apo i dërguari në Amerikën Latine që ka mbyllur marrveshjen, sa i takon qoftë tek porositja, tek gjetja e kompanisë me cilën është bërë porosia dhe importimi i lëndës parë ku është fshehur kokaina. Nga ana tjetër, tashmë me këtë operacion, raportet ndërkombëtare kanë përshtypjen që do të kenë edhe një çasje më alarmante për vëmendarinë e grupeve kriminale shqiptare, nëse dikur shqiptarët thuhet dënvizohet që ishin të dërguar në Amerikën Latine ose emisar të ndragetas italiane apo grupeve mafioze të tjera italiane, tashmë ato jo vetëm që nuk janë më të dërguar, janë individ të cilët shkojnë vetë në Amerikën Latine, dislokohen atje. Sot për shembull ka një numër të lartë të rezidentëve me origjinë shqiptare në vendet e Amerikës Latine, duke nisur nga Ekuadori, Peruja, që është gjithashtu një nga vendet me prodhimin më të madh të lëndës narkotike, Kolumbia po ashtu, ku na ka rezultuar që janë arrestuar shtetas shqiptar në Kolumbi si rezident të kërkuar nga drejtësia shqiptare, jo më kot dhe SPAK-u pak kohë më parë ishte në Brazil me anë të një delegacioni dhe i përbërë nga prokuror dhe agent byros kombëtar të hetimit, pasi realisht kemi një aktivitet të shtuar të shqiptarëve dhe mos harrojmë që sasi të tilla kokaine, të cilat nëse do të shpëtonin kapjes apo gjurmimit nga autoritetet disbatuese, do të sillnin një kapital shumë të madh për grupin kriminal, i cili më pas dihet si investohet në ekonomi, që në fakt është ka termin investim, por nga ana tjetër ka një risk shumë të madh për ekonominë, siç thonë ekspertët, dhe nga ana tjetër mund të sjellë edhe në mënyrë eventuale rrezik për përplasje dhe ngjarje kriminale, pasi sasi kaq të mëdha sjellin edhe kontakte me grupe të tjera kriminale, ndoshta aty mund të lindin konflikte e kështu me radhë. Ja do ta lidh te. Po, jemi 30 sekonda. 30 sekonda. Po. Vetëm diçka. Nga ana ekonomike po flasim. Se kjo është një temë aq e gjatë. E gjatë. Kolumbi, Venezuela, Ekuador, gjithë këto vende që përmendëm, shikoni vetëm ekonominë e tyre dhe shkallën e sigurisë së tyre. E imagjinoni pra që ne shkojmë në nivelin e Kolumbisë dhe Venezuelës, ku atje për 5 dollar vriten njerëzit në rrugë. Pra, është shmenduri që ne të krijojmë idenë që me këtë ekonomi kriminale ne mund të rrisim ekonominë shqiptare. Të ta harrojmë. Ekonomia rritet vetëm me punë dhe me investime dhe jo nëpërmjet tregtisë të paligjshme të drogës. Sepse po të kishte, po të ishte për të rritur ekonomia, do ishte rritur Kolumbia. Ka 50-60 vjet që është në prodhuesi kryesor i drogës dhe po ta shohim shkallën e ekonomisë Kolumbisë, shkallën e kreditit apo rendit e din vetë. Dhe kjo është ajo, këtë doja thoja pra. Ne kujtojmë që jo, nuk duam një Ekuador. Bravo. Ne duam që shqiptarët punojnë, ketë investime dhe larg ekonomisë kriminale. Ekonomia kriminale sjell vetëm krim. Faleminderit shumë që u kisha, jeni faleminderit zoti Ibri, faleminderit. Ne do shkojmë vetëm në pak minuta publicitet dhe rikthehemi në pjesën e fundit për diskutuar pak edhe për votën e diasporës. Turi ka nisur si nga ana e Partisë Socialiste, si nga ajo e Partisë Demokratike. Ditën e sotme Partia Demokratike do të jetë në Londër.